Këtë të premte ka nisur shembja e ndërtesës ku për më shumë se 25 vite jetoi bashkëshortja ish diktatorit Enver Hoxha, Nexhmie Hoxha. Godina ishte bërë penges për projektin e Unazës së Re, ndërsa prej orëve të para të mëngjesit nisi puna për nxjerrjen e orendive shtëpiake. Punëtorët e IKMT-s dhe familjarë nxituan të largojnë sendet personale të gruas së diktatorit para se fadroma të nisnin shembjen. Korniza të mëdha me foto të vjetra bardh dhe zi ku në qendër të tyre qëndron ish diktatori Hoxha, apo edhe sende të tjera personale janë zhvendosur nga banesa. Me sendeve personale janë edhe këta dy thas me libra të cilët janë marrë nga familjarët e ish diktatorit dhe bashkëshortes së tij. Orendit shtëpiake po ashtu janë zhvendosur para se të ndërhyet për shembjen. Në këtë banesë, Nexhmia jetoi që prej vitit 1994 deri ditën kur vdiq më 26 shkurt të këtij viti në moshën 99 vjeçare. Kati i dytë i kësaj banese ka qenë streha e saj pas largimit nga ish bloku. Këto ndërtesa më parë kanë qenë godinat ish reparteve ushtarake dhe ish pularisë, ndërsa banorët një pjesë i kanë privatizuar.